Një sasi tritolje shpërtheu në orët e para të mëngjesit në fshatin Dragoç në Shkodër. Objektivi sulmit ishte banesa në pronësi të 49-vjeçarit Lulzim Hasaj. Nga shpërthimi janë shkaktuar vetëm dëme materiale. Burimet e policisë bën të ditur se në shtëpinë private nuk banonte njëri, pasi familja Lulzim Hasaj jeton në Greqi. Ende nuk dihen motivet e ngjarjes, ndërkohë që policia po mbledh prova, si dhe pamjet e kamerave të sigurisë në zonën përreth.